Përshëndetje, përshëndetje gjithve, mirë se vini në Friend Zone. Ja, ku ka nisur një javë e re. Në fakt, ardhit më datë 24 për këtë hartën e re astrologjike, që shumë e rëndësishme, sepse lëvizëm planetet, dhe çdo gjë tani më mund të themi se është në vendin e duhur, duke qenë se sidomos për ne virgjëreshat, hajde si të intereson. Sidomos për ne virgjëreshat, ardhit, shumë e mirë kjo lëvizje e re planetëve që çka ka ndodhur, ka shkuar Neptuni në Venus? Do ta zbulojmë ditët në vazhdim, por do të që realisht si thash këto ditë sikur na kanë mbushur më vetëpër energji. Të paktën për mua kështu ka funksionuar, nuk e di për ty me çfarë e marr për shembull gjatë fundjavës. Jo, më sa duket s'ka funksionuar për ty. Energji në maksimum. Ha, ke apo jo? Absolut, shikoj, unë energji kam gjithmonë, por si se mund të kem fundjavë të ngarkuara, të lodhshme etj, po energjia këtij personi, ti bir njeriu këtu dha nuk ka për të munguar asnjëherë, por sot ama kemi edhe rastin për të uruar të gjithë ju të cilët festoni festën e Sultan Nevruzit, gëzuar pa dyshim që shpresojmë që ta shihoni në maksimum dhe mbi të gjitha të jetë një vit sa më i mbarë dhe i begat teksa ju festoni dhe ditëlindjen e një personi shumë të rëndësishëm në komunitetin Beg. Tash janë gjithashtu është edhe dita ndërkombëtare e ujit. Dita botërore e ujit. Ke pirë ujë mjaftueshëm sot? Mashallah nuk ka. Okej, shumë mirë. Duhet të konsumojmë ujë, ta kujtojmë të qëndrojmë të hidratuar sepse ndikon shumë mirë në gjendjen tonë emocionale dhe jo vetëm ardhit për të nisur mirë ditën, javën, muajin dhe çdo gjë tjetër. Kështu që përveç se duhet të kujdesemi të konsumojmë ujë, duhet kujdesemi që edhe uji në të gjithë botën të jetë i pastër, kështu që i hym pasaj disa temave të tjera, kështu që mos i hym atyre gjërave jo shumë të këndshme tani, por të fokusohemi tek hallet tona këtu në Friend Zone. Sepse do të kemi si zakonisht rreth më të fundit nga showbiz, kemi patur reagime të ndryshme, kemi patur zbulime emrash të çifteve të njohura të showbizit, kemi patur një artist i cili ka reaguar për atë debatin e Matolalës dhe Noizit, por do të zbulojmë pas pak se për kë bëhet fjalë. Ndërkohë ka patur edhe publikime të reja këngës, ka patur edhe reagime nga emrat e showbizit huaj, dhe madje edhe propozime për martesë, po të gjitha këto pak më vonë. Dhe mbi të gjitha kemi një ato lajme që ka për t'u ngritur nga divanet e kudo që po na shihni këto momente, sepse mendohet se mund të ketë një shtatzani të dytë për atë çiftin shumë të komentuar që neve e flasim pothuajse për ditë. Megjithatë, në pjesën e dytë të programit, përveç se do të fokusohemi pak edhe tek disa nga trejat më të fundit nga bota e showbizit ndërkombëtar, do të fokusohemi edhe tek një tematikë e cila është e lidhur ngushtësisht me emrin e programit ton. Si të dalloni shenjat që tregojnë se personi që ju jeni duke dalë ju ka futur në Friend Zone. Specifikohet, sepse në programin ton Friend Zone ka konotacion pozitiv. Ka konotacion tjetër absolutisht po. Kurse Friend Zone është kur ti je vetëm duke dalë me një person, dhe ti mendon se ai ose ajo të ka qejf, ndërkohë ai është duke të dhënë sinjale që të konsideron më tepër si mik, edhe aty gjërat nuk shkojnë ashtu siç duhet dhe sipas planit tuaj, por do të flasim pak më vonë se si ta kuptoni që ai ose ajo po ju vendos në atë zonën e miqve. Megjithatë do ta nisim Friend Zone me muzikë të mirë, ashtu siç bëjmë çdo ditë këtu në program. Gashi dhe Letri Vula vijnë me një nga materialet e tyre muzikore më të jashtëzakonshme. That's mine për të nisur programin ditën e sotme. Ishte Gashi dhe Letri me That's Mine, ajo që sa po dëgjuam dhe shijuam në këtë moment në Friend Zone, pa dyshim një nga këngët më të mira që artistët ka realizuar me njëri tjetrin, por Letri ka qenë gjithmonë i komentuar për gjatë këtyre javëve dhe muajve të fundit, së bashku me partnerin e tij Sara Hoxha dhe bebushin e tyre Poem Vula, dhe pa dyshim le të themi kështu që Letri është gjatë gjithë kohës një nga ata baballarët shëmbullorë që këtë gjë e tregon më së miri edhe në rrjetet sociale, dhe së fundmi kundrejt Geraldines, mamës së tij dhe pa dyshim gjyshes së Poem Blues, ka bërë një dhuratë me të vërtet shumë interesante në emër pikërisht të vajzës. Ai ka dhuruar Geraldinës pikërisht këtë jastëkun ku shkruhet gjyshe në rast se të merr mallin dhe unë nuk jam pranë, por qafo këtë jastikun që padyshim është një gjest shumë i këndshëm, por që e kemi parë shpesh herë që është edhe një nga trendet e momentit praktikisht që për çifte të cilët jetojnë larg prindërve të tyre dhe ndoshta nuk kanë mundësinë që të jenë në kontakt të përditshëm duke patur parasysh edhe situatën e pandemisë, padyshim që është një gjest i cili vlen për të theksuar dhe mbi të gjitha për të pëlqyer dhe admiruar. Patjetër që distancimi social ka bërë që të mendojmë dhe të shpikim dhurata nga më të ndryshme për të afruar sa më tepër familjarët tanë, dhe kjo ishte në fakt një gjetje duke qenë se Sara me vajzën edhe Letri jetojnë në Gjermani, kanë ardhur në Kosovë dhe në Shqipëri së fundmi për ndoshta arsye të punës së Letrit, duke qenë se ai është një nga artistët më të komentuar dhe ndoshta është duke punuar në një material të ri muzikor, por edhe dhurata siç thash është një gjetje kur ata të jenë prapë në Gjermani. Në fakt për familja e Letrit nuk është një periudhë e lehtë për sa i përket atë çfarë ata janë duke përjetuar, teksa gjyshi
i ledrit ndroi jetë vetëm pak kohë më parë, ledri në fakt publikoi një foto në llogarinë e tij zyrtare të Instagramit, teksa preku zemrat e të gjithëve ku kishte shkuar, nuk do të jem asnjëherë në prerin tën gjyrë dhe padyshim nuk munguan edhe ngushëllimet nga shumë emra të njohur të showbizit, por padyshim edhe të zyrtarëve të lartë të Republikën e Kosovës. E vërtet, ndërkohë ardhi tani do të flasim pak për Sinan Hoxhën dhe partneren e tij Andra Destani, duke qenë se pak ditë më parë ata u bën prindër për herë të dytë. Andra solli në jetë djalin e tyre dhe tani më ata na kanë zbuluar edhe emrin e djalit. Djali quhet Ajan Ardit dhe me sa duket, emrin e vëllait të vogël e ka përzgjedhur Ansi, pra djali i parë i Andrës dhe i Sinanit dhe me këtë foto që ka publikuar Andra në Insta story-n e saj të Instagramit. Domethënë na ka treguar momentin kur vllai i madh është takuar me vllain e vogël, nuk ka zbuluar ende portretin e djalit të dytë, ndoshta sepse është shumë i vogël akoma dhe me këtë detaj ajo ka treguar që është përzgjedhur emri nga vllai, pra Ajan Hoxha i bie të jetë tani më emri i tim. Në fakt edhe postimi i Sinanit më pas ishte shumë i këndshëm, teksa shprehte, teksa ne nuk kishim vendosur asnjë gjë, vendosi pikërisht djali i madh, domethënë vllai i madh për të vendosur emrin e bebushit të ri, por padyshim jetë i uroj jetë të lumtur dhe padyshim jetë të gjatë. Ndërkohë, lajmi që të gjithë ne prisnim dhe normalisht e kishte edhe pak kohë që po vinte kështu në ajër, është ai që ka të bëjë me Mozik, Loredanën dhe familjen e tyre. Tashmë, Loredana publikoi një foto vetëm pak ditë më parë të këpucës të Hanës së vogël dhe thonte mbi shkrimin mbi sipër, kam nevojë për një bebe të dytë. Dhe për t'i shtuar akoma dhe më shumë benzinë zjarrit, publikoi këtë emojin me një fushë të zezë nga mbrapa që duket pikërisht familja e saj, por tashmë me dy bebush. Ende është e paqartë praktikisht se çfarë ka dashur të thotë Loredana, por të gjithë njerëzit mendojnë se ajo është duke na paralajmëruar se është atzën dhe padyshim me ledrin, me Mozikun, me Mozikun janë duke shtuar familjen, jo, se Ledri ka shpirë vet, me Mozikun janë duke shtuar familjen e tyre dhe Loredana është atzën për herë të dytë. Shiko, kujtojmë se pak kohë më parë publikuan ato foto që ishte duke xhiruar Loredana me të barkun e rumbullakos, që rrjeti u trazua, është nuk është atzën, ndoshta është për klipin ai barku që as të ka gjitha këto mëra çast u komentua atë periudhë, por shiko, nuk po kujtohet, po deri më tani Loredana nuk është se ka publikuar foto aktuale të trupit të saj do total. Do të thonë nuk është se ka publikuar një foto se si është në këto kohë, a është ka shtuar kilogram, nuk ka shtuar. Ka shpërndar në Instagram foto, por nga ato që ka bërë pak kohë më parë, dhe ndoshta mendohet edhe pas publikimit të kësaj fotoje ku shihet me këtë këpucën në firmës së njohur Fendi që është pak sa e kushtueshme për bebe, po nejse po hyjmë tani asaj balleje, ka shtuar akoma dhe më tepër zërat që mund të jetë në pritjet e ëmbël. Shiko, po e ke vënë re edhe ato fotot që u publikuan në Dubai ose edhe ajo videoja ku duke Moziku që po i vindoste kurorën. Loredana ishte e veshur me këto baggy style, domethënë me këto veshje të gjëra praktikisht, edhe mund të mos dalloje shumë mirë se a ka një bark trumbullakos ose është detonifikuar si trup apo jo, dhe kjo më shumë ka shtuar le të themi dyshimet se sa ndoshta na ka ndihmuar që të kuptojmë diçka më shumë, po kjo emoji domethënë është jo e dyshim, po shumë e dyshim. Gjithsesi, presim Ardit, ne ti e dihemi me telefonin në dorë gjithë kohës dhe shohim profilet e tyre, mos ndoshta kanë rifreskuar ndonjë gjë apo fansat kanë kapur ndonjë moment që do të na vinte në ndim për sa i përket këtij konfirmimi. Gjithsesi mbetet për tu parë sepse nëse e fshet tani nuk do të ketë mundësi ta fshe edhe për shumë gjatë. Loredana. Ndërkohë tani do të flasim pak për këngën magjike, duke qenë se dje nisi edicioni i ri këtij festivali ku disa këngë të reja u publikuan nga artist big, por edhe nga artistë të rinj që kërkojnë të jenë pjesë e këtij festivali ka shumë të komentuar dhe të njohur në vendin tonë. Në ndalemi ardhi të këtij bashkëpunim që u realizua ditën e djeshme, pikërisht tek Jessica Polo dhe Clinti Çollaku, të cilët prezantuan ditën e djeshme këngën e tyre pjesëmarrëse për këngën magjike dhe patë një histori shumë interesante, duke qenë se Jessica zbuloi se pa një ëndër një ditë përpara se të telefonohej nga produksioni i këngës magjike për këngën që ajo kishte dorëzuar së bashku me Clintin, faktikisht ishte shumë e frikshme, ka thënë. Dëgjojmë në mëngjes një ditë para se të më merrte gazetaria e programit Diela Shqiptare dhe i them Clintit, kam parë një ëndër, si ku më tha Arditi që javën tjetër jemi me kënga magjike dhe ne ishim totalisht të panikuar. Harova të thoja, po më ka ndodhur njëta gjë, i ka thënë Clinti dhe pas gjysmore na vjen telefonata që kënga jon është bërë pjesë e këngës magjike. Do ketë shumë të bëjë me atë lëvizjen e planetëve, domethënë. Po, energjia. Energjia, domethënë Venusi që shkon në Pluton apo Plutoni ne kemi heqë në sistemin jon planetar, po gjithsesi pak rëndësi ka kjo, por është me të vërtetë frikshme, por edhe e këndshme nëse e
mendoni. Një rastësisht shumë e bukur në fakt dhe pse jo të jetë fatkeqëse për këngën e tyre. Shpresojmë dhe padyshim i urojmë suksese si Klintit ashtu dhe Jessica. Të gjithë artistët, por meqenëse jemi duke folur për Klintin edhe Jessica në këtë rast, por do të ndalemi për të folur për Elgit Dodën, i cili ka reaguar zyrtarisht për sa i përket asaj çfarë ka ndodhur për gjatë kohëve të fundit në industrinë e muzikës dhe padyshim të gjitha atyre sherrëve dhe diseve që kanë ndodhur midis shumë artistëve për të thënë të vërtetën. Elgiti ka publikuar një foto llogarinë e tij zyrtare në Instagram ku ka shkruar mbi të, por këtë foto më pas ai e ka fshirë nga llogaria e tij. Ai ka shkruar si një nga artistët që i përkas kësaj industrie, që për fatin e keq është kthyer në një arenë sharjesh dhe zënkash nga artistët e hip-hopit në rrjetet sociale, e ndjej të them dy fjalë. Më vjen keq që i shikoj në këtë lloj gjendje sepse mund të ketë dhe pasoja që s'do donte njëri të kishte. Bëni artin që ju takon, bëni këngë të bukura, albume të tjera. Lërini sharjet dhe ofendimet se nuk ju çojnë kërkund, përveç se ju marrin energji të prodhuara, ka përfunduar ai. Tani unë nuk e kuptoj arsyen pse ai e ka fshirë këtë postim pasi e ka publikuar, por ndoshta mund të ketë marrë në koment ose ndoshta e ka ndier edhe deri diku të tepruar reagimin e tij, por në fakt nuk besoj se është i tepruar sepse Elgiti është një nga djemt i cili le të themi mund ta quajmë si një nga më të vjetrin në industrinë e muzikës dhe padyshim ai tim mund t'i takoj deri diku për të thënë dy fjalë për kësaj situatë që është krijuar. Kam përshtypjen se më tepër ka të bëj miqësia në këtë mes, duke qenë se ai ka një miqësi me Noizi, mund të ketë një miqësi me Matolale, nuk e përjashtojmë. Si fakt, dhe ndoshta mund të jetë prekur pak nga debati që është kaktuar për gjatë kësaj kohe me të dy djemtë të komentuar të showbizit dhe Matolale dhe Noizin. Debati i tyre ishte shumë i çuditshëm në fakt në rrjetet sociale, erdhi nga një tekst këngë, ata kanë mbatur bashkëpunime me njëri tjetrin dhe nëpërmjet Instagramit nga të qenurit shumë afër dhe bashkëpunues, tani më kanë fshirë dhe këngën nga YouTube-i. Nuk e dim se çfarë mund të ndodhur në prapaskë. Elgiti ka parë të arsyeshme të reagoj dhe ndoshta mund të ketë marrë ndonjë mesazh ose nga Noizi ose nga Matolale dhe t'i ka thënë që mirë do ishte mos ndërhyet te ky debat se ndoshta edhe mund mos e dishte çfarë ka ndodhur mes nesh, ku duan pa mendsoj tani do ta lish se nuk e dim 100% se çfarë ka ndodhur mes tyre. Megjithatë ai nuk është se kishte përmendur emrin e Noizit apo Matolales, domethënë në postimin e mund ta ketë patur komplet. Mund ta ketë patur komplet në tjetër koncept, domethënë ka patur shumë sherrë, jo vetëm ai Noizi, por Matolales. Atë do thoja në fakt, kohë të fundit kemi parë kryesisht nga djemë të showbizit repera që kanë patur këto konflikte me njëri tjetrin, në fillim ishte Ardian Bujopi me Capital T që ki hidhin në kunja me njëri tjetrin, më pas dëm fenomen që mori me radhë gjithë shunat e showbizit duke komentuar me styre, tani kemi Noizi, patëm Noizi me Big Kick, me Meriton Mjek Kitchen, patëm tani... Finemin që i doli video që kishte dhunuar një reper të ri, Santin dhe ku komentua dhe Don Join atë pjesë, kështu që... Tani kemi këtë Matolale me Noizin, kështu që e gjithë kjo situatë është pak sa e çuditshme, sepse ka nisur këto konflikte, debate në përmjet rrjeteve sociale të shtohen pak si shumë dita ditës dhe Elgiti thotë që okej, ne jemi këtu për të bërë një punë, jemi për të bërë muzikë, për t'i dhënë fansave pjesën kreative tonë, pse të përfshihemi në për këto debate që në fund të ditës nuk vlen për askënd. Dhe në fakt ka të drejtë, domethënë, në fund të ditës si gjithë secili bën muzikën që ai dëshiron, publikon këngët që ai do, punon për albumet që do dhe në fakt to sherrët janë deri diku pa kuptimta dhe mbi të gjitha është prandaj dhe një mesazh shumë të keq për gjithë ata të cilët i ndjekin dhe i shohin si idhuj, sepse në fund të ditës ne e dimë shumë mirë që këngëtarët këtu shihen si idhuj. Se shiko tani, për shembull mund të jetë një person që është edhe fansi Noizit, edhe fansi Matolales. Sa të bëj tash ai është këtu? Matolalen detyrohet dhe ai të marrë një krah. Tani pse ti vendosni dhe fansat në pozita të tilla kaq të vështira, kur jeni mirë e bukur bashkë duke bashkëpunuar me njëri tjetrin. Gjithsesi urojmë që këto konflikte të rallohen në showbiz dhe të ketë sa më pak të tilla. Ndërkohë ardhit ka nga këto përçarjet në showbiz, por ka edhe nga ato bashkimet që shkojnë edhe në bashkëtesë. Dhe tani do të flasim për çiftin Dojna Mema dhe Vlashen Sata, që për sa duket e kanë çuar lidhjen e tyre në një nivel tjetër dhe këtë themi se mësohet se ata kanë nisur bashkëtesë. Dhe këtë gjë e kemi kuptuar nga postimet të ndryshme që ka bërë Dojna në Instagramin e saj. Ka publikuar në fillim këtë video me motrën ku ka shkruar erdhi të më ndihmoj tek shtëpia, që do të thotë nuk janë të ke njëta shtëpi Dojna dhe motra, domethënë Dojna jeton në një shtëpi tjetër tani më. Dhe më pas është publikuar video ku Dojna realizon lojra të ndryshme me Vlashentin në shtëpi. Na vjen shumë mirë në fakt që kanë vendosur të marrin këtë hap kaq të rëndësishëm, edhe pse ajo ka treguar që ende nuk është gati për martesë, ndoshta nëse nuk vjen ai propozimi ai shumë i kërkuar dhe i dëshiruar nga të gjitha vajzat në mënyrën më magjike të mundshme, nuk do them atë pon që ju mendoni, por bashkëtesa është diçka tjetër, ndoshta ata njihen akoma më tepër për njëri tjetrin nëpërmjet kësaj mënyre, sepse çiftet sot ardhit
bashkëtojnë. Nuk është se mendojnë shumë ku diun atë fejesën, martesën, nuk janë më me ato traditat që kanë qenë më përpara, kryesisht nëse ndihen mirë me njëri tjetrin dhe shohin që kanë një të ardhmë bashkë, vendosin të kalojnë më një herë tek bashkëtesa. Absolutisht, po, në fakt e kemi komentuar shpesh herë këtë bashkëtesën e mundshme të Vlashentit dhe Dojnës, teksa kohë më parë Dojna publikoi disa foto në rrjetet sociale që ngjallën këto dyshime, teksa kishte mbledhur shumicën e orendive të saj me letra pentagrami, teksa kuptuam shumë mirë që ishte në shtëpinë e Vlashentit ose ajo kishte kaluar në shtëpinë e Vlashentit ose Vlashenti në shtëpinë e saj. Tani nuk kemi ndarë akoma ose kanë lënë shtëpitë tyre fare, kanë marrë shtëpi të re. Kështu që padyshim për ne urojmë që t'ia kalojnë sa më mirë së bashku dhe në fund të ditës të vazhdojnë të mbeten unik ashtu siç kanë qenë gjatë gjithë kësaj kohe. Ndërkohë, nga bashkimi kalojmë sërish të përçarje, sepse unë me sa duket që kemi balancë, absolutisht po. Ndoshta shumë për ju kujtojnë debatin që nisi midis moderatorit Ronaldo Sharka dhe personazhit Gjensila Pere, teksa në emisionin e Ronaldos ai e pyeti në rast se ka qenë escort në Dubai dhe Gjensila u kthye me të njëjtën monedh duke e pyetur ai gjeti sepse kështu ka qenë opinioni i publikut. Në fakt Ronaldo i ka bërë një ftesë në programin e Arbana Osmani, dua të të bëj të lumtur, teksa ka thirrur Gjensila Peren për të sqaruar të gjithë këtë situatë. Por gjakrat nuk janë ulur as pak, përkundrazi kanë vazhduar me të njëjtin intensitet, teksa ata të dy kanë sqaruar praktikisht. Ronaldo ka thënë që unë nuk se kisha të pyetje me dashakësi, domethënë nuk u bë fare për të marrë vëmendje. Gjensila nga ana tjetër ka thënë se pas mbarimit të asaj interviste u çova dhe i thash Ronaldo se ne nuk do të jemi më miq kurrë me njëri tjetrin dhe për sa kohë ai e bëri këtë pyetje dy herë rresht, do të thotë që donte që të ulte dhe të denigronte imazhin tim. Dhe ça? Do të jemi këtu në friend zone, do të shkojmë te Arbana. Këtë them dhe unë. Kafe s'ka, kafet janë mbyllur, ja, nuk është se flasim dot në përkoridoret e institucionit ku punojmë, kështu që nëse zihet me këtu, do të zihet direkt te Arbana. Nuk kam kështu, ku diun, mos më qo me sa është pajtojmë, ose të flasim në për kafe, apo ku diun, direkt te Arbana. Atere, Ljeca, e di si jesh puna? Unë ty së të duroj do të bë fare. Ora, asë unë ty. Nuk të duroj fare. Kaq, di ta e mbyllim këtu. Flasim të Arbana pastaj, se nuk e di, do më thënë. Si këtë program që këtej tute ku ka konflikte në përmjet bashkë prezentuesve, apo intervistave, apo ku di unë se qëfar, pse të komentoj në për kafe fundja, që është kjo kafe njërë, kafe është diçka minimale. Po së të fare më nga unë fare. Duhet diçka më madhore, si që është programi që pajtoj njerëzit, por do të që kjo gjë nuk është komentuar shumë pozitivisht, sepse tani, si që ne bëjmë në formë shakaje këtu në program, por ka nga ta njerëz që komentuan, më falë, këta të dy nuk takoheshin dot tek institucioni ku punojnë apo në një moment pushimi ku mund të sqaroni debatin, por duhet të merrte ai shumë vëmendje dhe të komentojë nga gjithë Shqipëria? Jo, për poshtë të tjerave në fund të deklaratës Ronaldo thotë që asgjë nga kjo nuk është bërë me skenar ose nuk është bërë në mënyrë që ne të dy të kërkonin vëmendje ose që të merrnim vëmendje. Nëse s'po hyj kësaj tani, se vëmendje duan të gjithë në fund të ditës dhe të shesin klikime të programeve. Okej, në rregull, po. Atëherë, të shesësh klikime duke i bërë njëri pyetje tjetrit, a punon ti escort në Dubai dhe ajo tjetra ti kthehet, a je ti gay me dy tematika dhe dy tema të cilat vazhdojnë edhe sot e kësaj dite janë utopi, dhe vazhdojnë e kësaj dite të kërkojnë dhe ngjallin interes tek publiku, kjo është interesi pastër. Praktikisht, ti po e bën këtë gjën me dashakëqësi ose jo me dashakëqësi, se nuk dua t'i futem dashakëqësisë, po ti po e bën këtë gjën për të fituar vëmendje, për të marrë vëmendje nga një audiencë e caktuar dhe persona të cilët jau kanë vënë këtë audiencë, padyshim që janë viktima në rast se mund ta quajmë në këtë lloj forme. Nëse nuk do të zgjatë më tepër për sa i përket komentit të situatës mes tyre, ata kanë treguar që kanë qenë miq me njëri tjetrin dhe pra aq kosa kanë qenë miq, besoj që e kanë patur aq mundësi dhe afrimitet për të diskutuar pas asaj intervistës famshme ku patën hatërmbetje me njëri tjetrin përgjatë regjistrimit të intervistës, gjithsesi gjithsesi zgjat ato mënyrat e veta për tu vënë në pa dhe në duke përgjatë një emisioni apo për të marrë vëmendje në zgjedh vetë gjithsesi se si e arrinën të gjënë në fund të ditës. Ndërkohë, rritën i të ndalemi pak tek Dua Lipa, një nga emrat më të komentuar të showbizit aktualisht, që duhet shumë nga publiku, pëlqehet shumë muzika e saj, por së fund me ajo ka qenë në Meksik, ardit, dhe ka pasur një moment jo dhe shumë të këndshëm, duke qenë se ka qenë duke dalë nga fushata e firmës njohur Yves Saint Laurent, ku Dua Lipa së fund me ka firmosur një kontrat për qenë një nga imazhet e kësaj kompanie të njohur. Në moment që ka qenë duke dalë nga diskutimet që janë bërë për fushatën e re, dikush ka vrapuar kundrejt këngëtares Ardit dhe gati sa nuk e ka sulmuar atë. Dhe me një herë kanë reaguar bodyguardi për të larguar vajzën që ka vrapuar kundrejt duës dhe ajo ka hyrë me një herë në
makinë trëmbur, sepse ishte një moment vërtet shumë I pakëndshëm dhe kapi të papërgatitur totalisht. Në fakt, le të themi kështu është komentuar si një sulm kundrejt asaj, por unë besoj se ka qenë një fanse akoma dhe më shumë entuziazmuar që po shihte imazhin e Dua Lipës dhe ndoshta për këtë arsye reagimi I saj ka qenë pak më shumë I ashpër se ç'duhet, por megjithatë Dua Lipa është një nga imazhet aktualisht më të komentuar dhe padyshim më të pëlqyer në të gjithë botën, kështu që bën sens që ketë edhe fanse të shkëndur. Normal, sa e bukur që ishte kjo, të gjithë e duan, duan, dhe kjo besoj se do të vazhdoj akoma dhe për shumë, shumë kohë të tjera. Ndërkohë, do të ndalim pak tashmë për të komentuar Ardian Bujupin, I cili padyshim është një nga ato artistët I cili ka qenë në qendër të vëmendjes përsa I përket prurjeve të reja muzikore që ai pritej të sillte. Dhe me sa duket, me anë të një postimi në Instagram, ai na ka zbuluar se do të bashkëpunoj pikërisht me artisten e njohur gjermane me emër Vanessa Me, në fakt në këtë foto ata kanë shpërndarë edhe titullin e këngës Lande Ba do të jetë titulli I këngës tani unë gjermanishtën nuk është se e kam shumë të mirë po e dim po por që ama vjen theksohet se kënga do të publikohet ditën e njëjtë në orën 23:59 minuta dhe shpresojmë nuk u lodh Ardiani jo fare s'ka ndërmend lodhet domethënë përsa I përket këngëve të reja po pse të lodhet një herë në fund të ditës ama të gjithë presin akoma dhe më shumë nga artisti teksa nuk e kuptojnë se çfarë këngë do të jetë balad do të jetë këngë ritmike duket nga crop topi vajzës okay në rregull faleminderit Liesa domethënë ne zbuluam gjitha me pak I zbuluam, ndërkohë të ndalemi dhe kënga që ka publikuar pak kohë më parë Ardian Bujupi, Juliet tani në Friend Zone. O lje se që është këtë gjë, pam, pam, pam. Qa, kam të në rizëm, qa problem ka? Rik dhe evi sërish në Friend Zone dhe ndërkohë është momenti që të rikujtojmë të gjithë ju përsa I përket rjetëve tona sociale, mund të bësha të gjë ndërkohë që unë e them. Jo, nuk të në bëmë, më prishe vibe-in. Friend Zone ABC është emri I faqes tonë zyrtare në Instagram, ku mund të në ndishtni dhe pa dyshime dhe mund të në shkruani rreth temave që dëshironi që ne të diskutojmë në ditët në vijim dhe në rast se jeni artistë të rinë të cilët kërkoni që të promovoni materialet tuaja muzikore ose punimet tuaja artistike, pa dyshim mund të bëheni pjesë e Friend Zone. Dhe normalisht jeni që jeni, futini një follow, like atyre postimeve që kemi bërë, keni një video të tipin aty, yll fare, gjeni fotot e Liesës ndërkohë aty që keni të kuruara me diet gjitha këto me radhë, por ama ka ardhur momenti që të flasim pak tashmë për disa ngjarje të cilat me të vërtetë kanë shkaktuar shumë polemika në rrjetet sociale. Dhe do ta nisim menjëherë me lajmin e parë që vjen nga Kylie Jenner, teksa grimieri I saj, me sa duket ka pasur një aksident shumë të rënd dhe Kylie ka vendosur që të shpërndajë llogarinë që ai ka hapur në GoFundMe për të zhbuluar shpenzimet e operacionit. Në fakt bëhet fjalë për mikun e saj grimier Samuel Ruda, I cili është përfshirë në një incident serioz dhe i është nënshtruar një operacion javën e kaluar dhe Kylie ka kërkuar ndihmë për mikun e saj. Ajo ka shpërndarë pikërisht linkun e GoFundMe, por ajo çfarë na ka bërë përshtypje është reagimi I fansave të Kylie, të cilët ngren pikpyetjen e madhe. Pse Kylie Jenner kërkon donacione për të financuar operacionin e artistit të saj, kur ajo vetë është një miliardere ka shkruar dikush në Twitter, më pas të tjerë janë shprehur, nëse do të ishte aq e pasur Kylie Jenner, nuk do t'u kërkonte njerëzve në internet të dhuronin për operacionin e truarit të mikut tim, por me sa duket jemi rritur ndryshe, thotë ajo, si ndodhi që Kylie nuk e paguan artistin e saj të make-upit sa të përballojnë operacionin $60,000. Kjo është pyetja, biznesi I saj është make-upi, ai është grimieri I saj, ai nuk sjell miliona, kanë qenë disa prej komenteve që janë realizuar në Twitter. E çuditshme në fakt dhe kur je një personazh ai shumë I komentuar për pasurinë tënde siç është Kylie Jenner, në këtë rast do stulmohesh në internet dhe në rrjetet sociale sepse supozohej që Kylie ndoshta duhet kishte bërë atë kontributin e saj dhe në heshtje pa e bërë publik në rrjetet sociale për të ndihmuar me para mikun e saj dhe realisht nuk di se si ta komentoj këtë situatë, duket pak e sikletshme do thoja sepse askush nuk do të ishte në vendin e Kylie këtë moment sepse thash, është personazhi një ndër personazhet më të komentuar për pasurinë në saj aktualisht dhe në moshën që ajo është dhe duket që me sa duket nuk do të ndërhyj tek fitimet e saj për të ndihmuar mikun e saj. Nuk di se ta komentoj. E vërtetë është pak e sikletshme gjithë kjo situata, por që ndoshta shikoj sepse u komentua shumë edhe fakti kur Kylie u bë pjesë e personazhit më të ri që u bë milioner në listën e Forbes. Në fakt, më pas ajo u hoq më njëherë nga ky front sepse u mësua që fitimet e saj ishin të ndara. S'ka lidhje këto tani, ti hym kod të këtyre detajeve. S'ka lidhje se ka aq para asa që mund të ndihmonte mikun e saj gjithsesi mund të ketë edhe një an tjetër të medaljes në këtë diskutim, i cili do të zbulohet ditët në vazhdim, sepse është shumë thash e çuditshme dhe e sikletshme, kështu siç është informacioni deri më tani. Ndërkohë Ardit, me sa duket Bella Thorne ka vendosur t'i thotë
ko partnerit të saj, kur ai ka propozuar për martesë dhe është aktualisht në momentin më të lumë të rjetës të saj, duke qënë se ajo dhe i dashuri saj, Benjamin Maskolo, janë fejuar, Bukuroshja dhe 27 vjeçari kanë konfirmuar lajmin e fejesës në përmjet kësaj foldoje të publikuar në Instagram dhe duke në vërtet shumë të lumë të për kraj njërë tjetrit. Kujtojmë në fakt se Lidia më e komentuar e Bella Thorne ka qënë ajo me Charlie Puth, ku ajo a i bëri dhe të këngën attention për të komentuar ndarjen nga Bella dhe gjitha këto merat, por mesa duke të dy i kanë lënë pas lidhjet që kanë patur me njëri tjetrin më përpara dhe kanë vendosur të vazhdojnë jetën e tyre dhe na vjen shumë mirë për çiftin sepse Bella është aktualisht një nga emrat shumë të komentuar të showbizit huaj. Shumë të komentuar dhe ndoshta edhe për arsye të duhura sepse pak kohë më parë u komentua për atë llogarinë e OnlyFans ku kishte bërë mashtrimin e madh me njerëzit që Po ka thënë djalë hajde ta martohem unë me këtë sepse më rushket nga duar, kjo është më mirë ti vë unë. Përpara se të bëj veprimet e tjera të çuditshme. Bëj shaka, se gjithë se cili bën atë që do në fund të ditës. Ne i urojmë jetë lumtur e padyshim, shpresojmë shumë që ndoshta kujt diet hapi një llogari bashkë të OnlyFans se kanë ndarë mendin për këtë pjesë. Fokusohemi pak tashmë tek Britney Spears, e cila me postimin e saj më të fundit në Instagram padyshim që na ka çuar shumë kohë më parë, le të themi kështu, një video të cilin janë ka çuar mamaja e saj, ajo komenton në këtë lloj mënyre, mami im më dërgoi këtë dhe më kujtoi që mund të këndoj. Më tha ti nuk këndon më, duhet ta bësh sërish, në fakt nuk e kam parë kurrë këtë performancë, është një nga udhëtimet e mia të para, vetëm më kujtohet vetëm që thosha wow Singapore, ka shkruar Britney për këtë videos dhe në fakt tashmë artistja prej shumë kohësh nuk është më pjesë aktive e muzikës, por vazhdojnë që fansat e duan të mërsisht shumë, është një nga ato artiste e cila ka lënë një shenjë shumë të madhe në industrinë e muzikës ndërkombëtare, por ajo çfarë vlen për të theksuar është se Britney ka qenë shumë e komentuar edhe për shkak të dokumentarit që u publikua së fundmi, teksa njerëzit vazhdojnë akoma dhe komentojnë negativisht babain e saj që është menaxheri i saj në thonjza, të cilin pretendohet se ai po e mban peng dhe jo pretendohet në fakt, por shumë njerëz kanë edhe fakte të cilat e tregojnë këtë gjë më së miri. Pas intervistës së saj shumë të komentuar të Meghan Markle dhe Prince Harry për Oprah, fansat kanë kërkuar që Britney Spears të bëjë një intervistë me Oprah Winfrey dhe të tregojë versionin e saj nga gjithë kjo situatë kaq e sikletshme dhe është mësuar erdhit që stafi i Oprah Winfrey ka kontaktuar me Britney dhe ajo ka treguar deri diku dëshirën për të qenë pjesë të kësaj interviste dhe kjo ne që jemi fansat e saj na bën vërtet të lumtur duke qenë se duam të marrim vesh dhe versionin e Britney dhe anën e saj për sa i përket të gjithë këtij diskutimi për pasurinë që e menaxhon aktualisht babai i saj. Dhe në fakt jo vetëm fansat e Britney, por të gjithë njerëzit duan të mësojnë të vërtetën e saj, çfarë do të thotë ajo dhe padyshim të gjithë ne jemi të rsyë vesh dhe shpresojmë shumë që kjo intervistë të realizohet sa më shpejt. Me ato uljet e ngritjet e veta, Britney Spears vazhdon të jetë një nga ikonat e muzikës, por një nga ato kohët e saj më të arta ka qenë publikimi i këngës Oops, I Did It Again, dhe në fakt tani do kthehemi disa vite pas në kohë dhe do shijojmë atë Britney Spears që ka qenë ikona e popit. Oh, I'm not that innocent. A bukur këngë fakt. Është një nga këngët më të bukura të Britney Spears, ardhit në fakt, periudha e saj më e art ku ka qenë si thash ikona absolute e popit. Dhe në fakt na vjen shumë keq që ajo tani më ka hequr dorë nga muzika për një farë kohë, po siç e kam një parandjenjë ardhit që Britney Spears do të rikthehet. Ndërkohë tani do të flasim pak për atë temën që e lançuam edhe në fillim të programit, duke qenë se ka nga ato raste kur ju jeni duke dalë me një vajzë apo me një djalë, mendoni se çdo gjë po shkon në drejtimin e dur për sa i përket lidhjes tuaj dhe ndoshta do të keni diçka më tepër se miqësi, por ai ose ajo ju tregon disa gjëra apo bën disa indicie që kuptoni se ajo ose ai thjesht ju shet si miq. Atëherë, indicia e parë e cila është edhe ajo kryesore që duhet ta kuptoni është që ju dini se kush është krashi i saj ose i tij. Krashi do të thotë person që ai tjetër që pëlqen. Jam shumë më kështu Englishman in New York. Megjithatë, kjo është shenja e parë praktikisht që u tregon që ai njeriu nuk është u kaqë. Po imagjinoj e gjyshën ti me tani që të dëgjon të është krashë. Krashë, qa është kjo me të keqen nana? Krashë, thë. Personi tjetër që pëlqen, do të thonë që ju tregon praktikisht që nuk ju ka qef juve, por ka qef një person tjetër dhe besoj kjo është shenja e parë e cila është ajo më serioze praktikisht. Do të thonë se ai ose ajo flet për partnerin, kuptohet që nuk ka ndonjë interes më tepër me ty se sa i pëlqen koha që kalon me ty si shoqe apo shok. Ndërkohë ardhi një tjetër shenjë që na bën të kuptojmë që personi tjetër nuk është i interesuar për një lidhje me ne, është fakti që na thon gjatë kohës që jemi të lezetshëm. Ai është i lezetshëm që je, shumë i lezetshëm, je shumë gallat të gjitha këto merat.
Nëse ju thot këto, nuk ju shesi dhe dashurin e saj. Atëherë, praktikisht ajo çfarë ndodh është se ju filloni dhe I shprehni ndjenjat që unë të kam qef, unë mendoj se ne duhet kemi diçka më shumë dhe vajza fillon ta kthen. Sa I këndshëm që je shumë I lezetshëm, je gallat fare, por që nuk I intereson as pak se si jeni ju. Ndërkohë, shenja e tretë është ajo çfarë është edhe kjo shumë shumë e rëndësishme. Ju jeni gjatë gjithë kohës atje në momentet që ajo ka nevojë për të, ndërsa ajo nuk është asnjëherë e gatshme që të lërë ndonjë punë të saj për të qenë me ju. Le të themi këtu janë situata të cilat më ndodhin në çfarë do lloj motivi në rast se ajo ju telefonon dhe ju thotë kam nevojë për ndihmën tënde dhe ju shkoni duke lënë çfarë do lloj pune që keni në dorë ndërsa në momentin e parë që ju kërkoni një mendim ose kërkoni prezencën e saj për të diskutuar për diçka, nxjerrni justifikime të tipit kam punë ose realisht në rast se ka punë, thjesht nuk është e gatshme që të lëratë impenjim për ju. Ti je më shumë se një mik për të, por më pak se një dashur, shenja e katërt ka ditë duke qenë se për shembull djalin në fjalë mund të I bëja sa dhurata, të çojë në shtëpi, ta shoqëroj ku diun në kinema apo për dreka dhe darka dhe në fund të ditës ajo nuk e shikon as pak me atë sy dhe I gjithmundi ti shkon dëm nëse ai mendon që ta ke si të dashur në një të ardhme. Ndërkohë për ju vajzat të cilat I ka kërkuar ndonjëherë në një djalë që ju e keni gjef, shikoj se ke një shoqe shumë shumë të mirë, ka mundësi të ma prezantosh pak, praktikisht po ju tregon se nuk ka as pak interes kundrejt jush, por kundrejt shoqes tuaj dhe Jo, do të shohë ti në një lidhje e bie, jo se ka interes kundrejt shoqes, se do të ishte Jo, po prapo, përveç se kësaj domethën, por edhe në rastet e tipit kur un për shembull jam duke folur me ty dhe them shikoj se ke shoqen shumë të mirë, ma prezanton do të pak. Kuptova, kuptova tani në çfarë këtë mështrimi e kishe. Ndërkohë ardit një gjë tjetër që duhet ju bëj udhjen të kuptoni se ajo nuk është si një të dashur, është fakti se nëse lini për shkakun për të bërë një takim me njëri tjetrin për të shkuar diku, ajo vjen në versionin e saj më të keq, pra nuk është kujdesur as pak për flokët, për grimin apo për veshjen, po vjen ashtu siç ishte në shtëpi sepse ndihet aq rahat me ju, saqë ju e konsideron tamam një mik shumë të mirë. Realisht vajzat e bëjnë këtë domoshta? Po e bëjnë. Seriozisht, okay, në rregull. Një tjetër shenjë shumë e rëndësishme është ajo se nuk ka në momentin kur personi që ju jeni duke njohur nuk ka problem që të ndajë momente të turpshme me ju, pra t'ju tregoj histori ku ajo me të vërtetë mund të ndihet e turpëruar ose deri diku mund të ndihet jo në pozitë të tuaj, ose të bëj veprime të çuditshme, tregon që është aq e lirshme me ju saqë le të themi kështu nuk është se ju ka qejf aq shumë, ju shes si një mik shumë shumë të mirë, por jo për një lidhje serioze. Nëse kjo ndodh edhe anasjelltas në fakt kur djem të bëjnë një datë veprime pak a shumë në momentin e parë që janë duke biseduar me një vajzë, duhet kuptoni që nuk kanë një interes më tepër se sa thjesht janë miq shumë të mirë me ju dhe duan t'ju kenë në jetën e tyre, por si miq dhe jo si diçka më tepër. Ndërkohë ne këtu kemi mbritur në fund të friend zone edhe për ditën e sotme. Faleminderit të gjithë ju të cilët keni qëndruar me ne për gjatë këtyre minutave ku padyshim keni informuar mbi çfarë ka ndodhur në showbizin shqiptar me emrat kryesorë dhe showbizin e huaj, por padyshim keni marrë vesh dhe disa nga shenjat që tregojnë se partneri ose vajza ose djali në cilin jeni duke njohur po ju fut gradualisht në listën e personave të friend zone. Ne do ta mbyllim me një super performance live ashtu siç bëjmë gjithmonë nga Calvin Harris edhe Sam Smith dhe ju lëm takim si gjithmonë ditën e nesër me të tjera gjëra interesante. Mirupafshim, kalofshi bukur. Mirupafshim, mjaftë mbar të gjithëve.